çështja e provimit jurisprudencës është çështje e interpretimit të dëgjuesisë këtu në Maqedoninë e Veriut. Dikush po tenton ta konteston dëgjuesinë duke e instaluar presedonin se çdo situatë duhet të zgjidhet me ligj të veçantë. Ne kur e kemi miratuar ligjin për gjuhë, që bazohet në amandamentin 7 kushtetutës, kemi thënë të gjitha ligjet brenda 12 muajve pasi të miratohet ky ligj duhet të harmonizohen. Po nuk u harmonizuan brenda 12 muajve, me automatizëm dominon ligji i gjuhës. Nuk është më me rëndësi nëse keni ndonjë ligj tjetër që nuk e parashet gjuhën shqipe. Për shkak se prej këtij ligji, që është ligj universal, general, të gjithë bien ligjet tjera. Te jurisprudenca ka edhe një çështje tjetër. Ligji i jurisprudencës fare nuk e trajton çështjen e gjuhës. As gjuhës maqedone, as gjuhës shqipe. Po edhe ta kishte ligji i jurisprudencës, për shkak se tentojnë thonë jo kush e ka propozuar, jo BDI, jo aso kohë. Edhe po të kishte ligji për jurisprudencë, klauzul për gjuhën, ai ishte i pavlefshëm për shkak se ligji i gjuhës më e ka marrë 12 muaj pas miratimit. Do më thonë nuk nevojitë ndryshime ligjore, vetëm duhet edhe nuk guxon që të rregullohet kjo me ndryshime ligjore, se po u rregullua me ndryshime ligjore, automatikisht ju krijoni një presedant se tani çdo problem, çdo çështje duhet zgjidhet me lidhje ligjore. Jo, është e zgjidhur kjo çështje. Është sakt e precizuar në ligj, vetëm duhet ta zbatoni.